Përshëndetje të dashur shikues, sot do të flasim për serialin Arom Nene, i cili është një serial turk dramatik dhe familjar shumë i pëlqyer. Historia përqendrohet tek Arsum, një nene e re që përjeton një tragjedi të madhe kur humbet djalin e saj gjatë një udhëtimi. Kjo ngjarje ndryshon jetën plotësisht dhe krijon tensione të forta brenda familjes. Ndërsa përpiqet të përballojë dhimbjen, Karsu përballet me konflikte familjare, sekrete të fshehura dhe sfida të reja në jetën e saj sentimentale. Seriali trajton tema si dashuria dhe sakrifica e nenës, marrëdhëniet familjare, humbja dhe shpresa, dashuria dhe rilindja pas vështirësive. Është një histori emocionuese me shumë drama, momente prekse dhe personazhe të forta, prandaj ka fituar shumë shikues në Turqi dhe jashtë saj. Në episodin e parë, historia nis me Karsun, një nen që përpiqet të mbajë familjen e saj të bashkuar. Nga jashtë jeta e saj duket normale, por brenda shtëpisë kanë tensione të fshehura dhe lodhje emocionale. Gjatë një udhëtimi familjar, ndodh tragjedia më e madhe e jetës së saj. Djali i vogël zhduket papritur. Ky moment ndryshon gjithçka. Paniku shpërthen, familja ndahet mes kërkimit dhe shokut emocional. Karsu nuk arrin të pranojë realitetin dhe fillon të bjerë në një gjendje të dëshpëruar të thellë. Episodi mbyllet me një ndjenjë të rënd humbjeje dhe me pyetjen: a do ta gjejë ndonjëherë djalin? Ndërsa episodi i dytë, pas zhdukjes familja fillon të shpërbehet emocionalisht. Karsu fajson veten për gjithçka. Ajo fillon të ketë kriza emocionale, duke mos pranuar se djali mund të mos kthehet më kurrë. Bashkëshorti i saj përpiqet të jetë racional, por dhimbja e largon gjithnjë më shumë nga Karsu. Në këtë episod, shohim përplasje mes dashurisë dhe fajit. Çdo antar i familjes reagon ndryshe ndaj tragjedisë, duke krijuar ndarje të reja. Humbja fillon të shkatërrojë marrëdhëniet brenda shtëpisë. Karsu izolohet emocionalisht dhe nuk pranon ndihmë. Familja fillon të ndahet me mendime, disa kërkojnë të vazhdojnë jetën, disa mbeten të bllokuar në dhimbje. Ky episod thellon konflikte dhe tregon se tragjedia nuk është vetëm humbje fizike, por edhe shpërberje lidhjeve familjare. Me gjithë dhimbjen, Karsu refuzon të dorëzohet. Ajo fillon të kërkojë shenja duke besuar se djali i saj mund të jetë ende gjallë. Ky besim e mban gjallë, por gjithashtu e fut në konflikt me familjen dhe realitetin. Në këtë pikë these, shpresa dhe iluzioni fillojnë të përzihen. Dal nga dal fillojnë të dalin në dritë sekrete familjare dhe tensione të fshehura. Karsu fillon të kuptojë se jo gjithçka në jetën e saj ka qenë ashtu siç mendonte. Ky episod është emocionalisht i rëndë sepse e detyron atë të përballet me realitetin. Karsu arrin në pikën më të ulët emocionale, ajo ndihet e humbur dhe pa drejtim, por pikërisht kur fillon një ndryshim i brendshëm, ajo fillon të kuptojë se duhet të vazhdojë edhe nëse dhimbja mbetet. Lufta e brendshme. Karsu përballet me vetveten. Ajo nuk është më vetëm një nen me dhimbje, por një grua që duhet të zgjedhë mes të kaluarës dhe të ardhmes. Marrëdhëniet familjare vazhdojnë të tensionohen. Ndërsa në episodin tjetër është fillimi i rindërtimit. Fillon një proces i ngadalshëm rindërtimi emocional. Karsu nuk është më e njëjta grua. Ajo fillon të marrë vendime të reja për jetën e saj, duke u përpjekur të dalë nga errësira. E kaluara që e ndjek. E kaluara nuk e lë të qetë. Kujtimet, fajet dhe plagët emocionale kthehen vazhdimisht. Karsu kupton se nuk mund të ikë nga ajo që ka ndodhur. Ndërsa në episodin tjetër është një fazë e re e jetës. Në këtë episod fillon një fazë e re emocionale për Karsu. Ajo nuk është më thjesht e thyer nga humbja, por një grua që po përpiqet të jetojë përsëri. Edhe pse dhimbja mbetet, ajo fillon të ecë përpara duke hapur një kapitull të ri në jetën e saj. Karsu përpiqet të rifillojë jetën, por dhimbja e humbjes së djalit vazhdon ta ndjekë çdo ditë, edhe kur mundohet të duket e fortë, brenda saj gjithçka është ende e thyer. Familja nuk është më e njëjta, marrëdhëniet janë të ftohta dhe komunikimi është minimal. Çdo bisedë kthehet në kujtime të dhimbshme. Në episodin e 12, një shkëndij shprehse, një zhvillim i ri i jep Karsu një ndjenjë të çuditshme shprehse. Ajo fillon të besojë se e kaluara mund të mos ketë mbaruar ende, por kjo shpresë nuk pranohet nga të tjerët, duke krijuar tension të ri në familje. Konflikti thellohet, familja ndahet edhe më shumë, disa duan të ecin përpara, ndërsa Karsu nuk është gati të lëshojë të kaluarën. Ky konflikt emocional e bën situatën edhe më të rëndë.
ndërsa në episodin e 14 e vërteta që afrohet. Fillojnë të dalin në sipërfaqe informacione të reja për ditën e tragjedisë. Karsu fillon të dyshoj se gjithçka nuk ka qenë rastësi. Kjo e trondit emocionalisht dhe e fut në një kërkim të ri për të vërtetën. Dyshimet bëhen obsesion. Karsu nuk mund të ndalet me. Ajo fillon të kërkoj përgjigje me çdo kusht. Ky obsesion fillon të ndikojë në marrëdhëniet e saj dhe e largon nga njerëzit që e duan. Shkëputja emocionale. Ai fillon të ndihet e vetmuar dhe brenda familjes së saj. Askush nuk e kupton me dhimbjen e saj në të njëjtën mënyrë. Kjo e shtyn edhe më thellë në izolim emocional. Një kthesë e rrezikshme. Vendimet e Karsu bëhen më impulsive. Ajo fillon të rrezikojë stabilitetin e saj emocional dhe familjar për të zbuluar të vërtetën. Situata bëhet më e tensionuar se kurrë. E kaluara kthehet në forcë. Persona nga e kaluara fillojnë të ndikojnë përsëri në jetën e saj. Sekretet e vjetra dalin në dritë dhe ndryshojnë mënyrën si ajo e sheh gjithçka. Kriza më e madhe. Karsu arrin në pikën më të rëndë emocionale. Ajo ndihet e humbur mes realitetit dhe kujtimeve. Familja është në prag të shpërberjes totale. Një fillim i ri i vështirë. Pas gjithë krizës, Karsu fillon të kuptojë se duhet të marrë një vendim, të mbetet e lidhur me të kaluarën ose të përpiqet të ndërtojë një të ardhme të re. Episodi mbyllet me një ndarje pa sigurie, por edhe një hap të vogël drejt shpresës. Episodi 21. E vërteta afrohet. Karsu është më e vendosur se kur të zbulojë të vërtetën e plotë për tragjedin që i ndryshoi jetën. Çdo hap që ajo bën e çon më afër një realiteti që ka qenë i fshehur për një kohë të gjatë. Por sa më shumë afrohet e vërteta, aq më shumë tension krijohet brenda familjes. Ndahet besimi. Brenda familjes fillon një krizë besimi. Jo të gjithë janë gati të pranojnë atë që Karsu dyshon. Marrëdhëniet fillojnë të krisen seriozisht dhe secili person mbetet mes dashurisë për familjen dhe frikës nga e vërteta. Sekretet dalin në dritë. Një nga sekretet më të mëdha të historisë fillon të zbulohet. Gjërat që dikur ishin fshehur për mbrojtje, tani kthehen në burim dhimbjeje dhe përplasjeje. Karsu përballet me të vërteta që e tronditin emocionalisht. Episodi 24. Kriza emocionale. Karsu bie përsëri në një gjendje të rëndë emocionale. Ajo nuk e di më kujt i besojë dhe ndihet e tradhtuar nga shumë drejtime. Familja është në prag shpërberjeje. Episodi 25. Pika e kthesës. Në këtë episod ndodh një moment kyç. Një e vërtetë e rëndësishme del në sipërfaqe dhe ndryshon mënyrën si shihet ngjarjet që nga fillimi. Personazhet detyrohen të përballen me pasojat e vendimeve të tyre në të kaluarën. Episodi 26. Përpjekja për paqe. Pas gjithë kaosit, disa personazhe fillojnë të kërkojnë pajtim, por plagët janë ende shumë të freskëta. Falja nuk është e lehtë dhe çdo hap drejt paqes është i dhimbshëm. Episodi 27. Përballja e fundit. Karsu përballet direkt me personat që lidhen me ngjarjet më të dhimbshme të jetës së saj. Kjo është një nga momentet më emocionale të serialit, ku e kaluara dhe e tashmja përplasen fuqishëm. Episodi 28. Zgjidhjet e huaja. Disa konflikte fillojnë të marrin zgjidhje, por jo në mënyrë perfekte. Çdo vendim ka kaosin e vet emocional. Personazhet kuptojnë se nuk mund të ndryshojnë më të kaluarën, vetëm të ardhmen. Episodi 29. Rindërtimi. Pas gjithë dhimbjes fillon një fazë rindërtimi. Familja nuk është më ajo që ishte, po përpiqet të krijojë një ekuilibër të ri. Karsu fillon të gjejë pak qetësi brenda vetes. Episodi 30. Finale emocionale. Seriali mbyllet me një ton emocional dhe reflektues. Jo çdo plagë shërohet plotësisht, por personazhet mësojnë të jetojnë me të kaluarën dhe të ecin përpara. Karsu del nga errësira e saj si një grua e ndryshuar, me fortë, por ende e shënuar nga ajo që ka kaluar. Fundi nuk është thjesht mbyllje e një historie, por fillimi i një jete të re. Dhe kështu përfundon historia e serialit Arom Nene, një serial i mbushur me dhimbje, sekrete familjare, dashuri dhe vendime që ndryshojnë jetën e personazheve përgjithmonë. Një histori që tregon se sa e fortë mund të jetë një nen, por edhe sa shumë mund të thyejë një humbje e madhe një familje të tërë. Tani dua të di mendimin tuaj, si u duk ky serial? A ju prek historia e Karsu? A mendoni se veprimet e saj ishin të drejta apo jo? Dhe a do ta shikonit përsëri një serial të tillë emocional? Shkruani mendimin tuaj në komente. Mos harroni të pëlqeni videon dhe të abonoheni për më shumë përmbledhje serialesh turke.